Përshëndetje nxënës. Në lëndën e gjeografisë, tema për sot është gjendja e zhvillimit të turizmit. Në fillim do të shikojmë dhe do të analizojmë gjendjen e zhvillimit të turizmit në Shqipëri në periudha të ndryshme, do të evidentojmë rritjet e turizmit pas vitit 1990, do të nxjerrim në pa ato aspekte që tregojnë rritje të degës së turizmit pas vitit 1990, do identifikojmë problemet që frenojnë zhvillimin e turizmit, do të vlerësojmë pikat e forta në zhvillimin e turizmit dhe në fund fare do të analizojmë perspektivën e zhvillimit të turizmit. Tani përsa i përket e surisë së zhvillimit të turizmit, njësër treguesish për përmasat, kapacitetet, strategjit dhe drejtimet pasqyrojnë e surin e zhvillimit të turizmit në Shqipëri dhe mbi këtë bazë edhe prirjet e ti për të ardhmen. Deri në vitin 1990, turizmi në Shqipëri nuk përbënte përparësi dhe ishte shumë pak i zhvilluar, situata do të ndryshonte me hapjen e vendit pas vitit 1990 e në vazhdim. Kështu, me fillimin e viteve 90, është vërejtur rritje e ndjeshme e numrit të turistëve vendas dhe huaj, duke arritur vitet e fundit në disa milion. Bashkë me rritjen në numrit të turistëve janë shtuar dhe zgjeruar kapacitetet mbajtëse, ku sot numërohen mbi 300 hotele me 3 dhe 5 yje dhe shumë mundësi të tjera strehimi. Përmirësime të dukshme ka pasur dhe infrastruktura turistike me rrugët, qendrat e pushimit, argëtimit, sportit e tjerë. Të gjitha këto kanë çuar në rritjen e të ardhurave që siguron vendin nga turizmi. Vitet e fundit këto të ardhura kanë arritur deri në 1.5 miliard euro në vit, duke e bërë kështu turizmi njëri ndër veprimtaritë kryesore në zhvillimin ekonomik të vendit. Këto zhvillime kanë zgjeruar edhe llojet e mundshme të lëvizjes turistike në Shqipëri. Krahas turizmit për banjat diellore në brigje detare dhe liçenore të vendit, rëndësi ka marrë turizmi në malet, vizitat e shumë qendrave arkeologjike dhe muzeale, agroturizmi, turizmi aventurës e tjerë. Kjo jo vetëm që ka shtuar numrin e turistëve pjesëmarrës, por edhe ka zgjuar dukshëm hartën turistike të Shqipërisë. Gjithashtu, një rëndësi të veçantë ka marrë vitet e fundit edhe kombinimi i itinerareve turistike me vendet fqinje, duke i dhënë në këtë duke i dhënë pra turizmit ton për masat rajonale dhe europiane. Dhe rol të rëndësishëm në këtë drejtim luan turizmi ndërshqiptar, duke krijuar atë që quhet turizëm etnik. Kjo ka bërë që numri më i madh i turistëve të ardhur në Shqipëri të jenë po shqiptar nga Kosova, Maqedonia, Mali, Zi, por dhe shumë shqiptar që tashmë jetojnë jashtë vendit. Falim tani tek ajo çka është më e rëndësishme në zhvillimin e turizmit në Shqipëri, pra e ardhmja e zhvillimit të turizmit. Potencialet shumë të rëndësishme turistike që ka vendi, si dhe zhvillimet e deri sotme, premtojnë për një zhvillim edhe më të madh të turizmit në Shqipëri në të ardhmen. Ndërkohë që një gjë e tillë kërkon fillimisht zgjidhjen e shumë problemeve që hasen për një zhvillim më të mirë në të ardhmen. Kjo lidhet në radhë të parë me përmirësimet e mëtejshme të infrastrukturës turistike, por dhe me përgatitjen e personelit të nevojshëm që t'i shërbejnë sa më mirë sektorit, përmirësimin e imazhit turistik të Shqipërisë, investimet e qëndrueshme në këtë sektor e tjerë. Dhe zgjidhja e këtyre problemeve do të krijonte kushtet e nevojshme për zhvillimin e duhur turistik të vendit. Tani qëllimi kryesor për zhvillimin e ardhshëm të turizmit shqiptar mbetet zbatimi i një turizmi modern dhe bashkohor, si dhe bashkërendimi më i mirë në zhvillimin e turizmit, si me trevat e tjera shqiptare, ashtu edhe me vendet e ndryshme të Mezeut dhe të gjithë rajonit. Për këtë është i domosdoshëm hartimi i koncepteve të qarta për organizimin e turizmit, si dhe përfitimi nga përvoja e vendeve me turizm të zhvilluar. Ndonëse e vonuar, Shqipëria ka mundësinë që të shfrytëzojë shembuj pozitiv të vendeve të tjera me turizm të zhvilluar, siç mund edhe të shmangë shembujt negativ që janë vërejtur në këtë drejtim.